Për nga këtë tashmë numëron mbi 4.7 milion klikime në kanalin zyrtar të Luis Edhi në YouTube dhe është kënga numër 1 trend në Shqipëri. Banorët e shtëpisë së famshme Big Brother VIP Albania janë zgjuar me këngën e Luizit. Teksa po qëndronin në verandë, kënga ritmike ka përfshir të gjithë banorët në kërcim. Ndërkohë Rika dhe Juli kishin hapat në sinkron duke kërcyer te shavët e verandës. Kënga këtë është kthyer në trendin më viral të momentit dhe aktualisht është kënga numër 1 në renditjen e playlistës së Top Hours në Top Channel për këtë javë. Kujtojmë se një ditë pas publikimit të këngës, Luizi ishte i ftuar special në Big Brother VIP Albania ku edhe performoi para banorëve, ku gjithashtu i këshilloi banorët të shijojnë dhe të bëjnë sa më shumë humor brenda shtëpisë së famshme. Këshilla që disa prej tyre i kanë ndjekur. Ata janë parë më të përfshirë me njëri tjetrin dhe janë bërë bashkë peshherë, duke dhuruar kështu momente gëzmore.